Ndërsa mbi 410.000 Amerikanë kanë vdekur nga koronavirusi në Shtetet e Bashkuara, presidenti Joe Biden filloi të enten zbatimin e planit të tij për të luftuar pandeminë. Strategjia jonë kombëtare është gjithë përfshirëse, ajo bazohet në shkencë, jo në politikë. Ajo bazohet tek e vërteta, jo tek mohimi i realitetit. Zoti Biden nënshkroi një sër urdhrash ekzekutiv, përfshirë detyrimin për mbajtjen e maskës, kërkesat për testim dhe karantinë për udhëtarët, mbështetje për rihapjen e shkollave dhe mbrojtje për punëtorët e vijës së parë të frontit. This is a wartime undertaking. Sot po nënshkruaj urdhrin ekzekutiv për të aktivizuar ligjin për prodhimin e mbrojtjes dhe kompetencat e tjera në dispozicion për të uzuar të gjitha agjencitë federale dhe industrinë private që të përshpejtojnë prodhimin e gjithçkaje që është e nevojshme për të mbrojtur, testuar, vaksinuar dhe për të kujdesur për njerëzit tanë. Shtetet e Bashkuara po normalizojnë gjithashtu marrëdhëniet me komunitetin global të shëndetësisë. Këshilltari kryesor i shëndetësisë i shtëpisë së bardhë Dr. Anthony Fauci njoftoi të enten se Shtetet e Bashkuara po kthehen në Organizatën Botërore të Shëndetësisë. To join COVAX and support. SHBLA po bashkohet me nismën COVAX dhe programin Global Act për të çuar përpara përpjekjet shumë palëshe për vaksinën COVID-19, shpërndarjen e terapive dhe mjeteve diagnostikuese, qasjen e drejtë dhe studimin dhe zhvillimin. COVAX është një program bashkëpunimi i 92 vendeve për vaksinën, i refuzuar nga ish-presidenti Trump, i cili ndiqte strategjinë Amerika e Para. Qasja kritikohet nga ata që theksojnë se virusi nuk njeh kufi. Ultimately at the end of the day, është me të vërtetë e rëndësishme që të ndihmojmë sa më shumë vende, në mënyrë që ato vende dhe partnerët tanë të sigurojnë stabilitetin e tyre, si dhe për sigurinë tonë kombëtare dhe interesat tona ekonomike. Rikonfirmimi mbështetjes dhe rifillimi i dhënies së fondeve për OBSH-n shënon një distancim nga administrata e ish-presidentit Trump. This is a good day for WHO. Është një ditë e mirë për OBSH-n dhe një ditë e mirë për shëndetin global. Më shumë se 17 milion Amerikan janë vaksinuar për COVID-19-ën. Administrata e Zotit Biden tani është përqendruar në injektimin e 100 milion vaksinave në 100 ditët e para.